Nusja që saj kohe tjetër zanat spaska, a do mar kalemin që të bëj laraska, a do zër të shkruaj ose do dëgjoj, një kuti të vogël që na flet me goj, një kuti të vogël që mos qoft të jetë, është një frënk i marë qirët e bërtet, me një bizëndor bën si kur punon, këmpën për mi këmë nusja e dëgjon, edhe që dimo i motër si e kjush duron, duket nga njëherë zëri e lëndon, frëngu rëj kjetë, ose do bërtasë. Nusja e humbet dhe i vete pas, frëngu e ngrezërin edhe sokëllin, nusja e lëpërin edhe vërshëllin. A i flet me vete, flet e flet për qartë, nusja sësh në vete, bëhet me e zjarë. Halës nuk i hahet, halës nuk i pihet, me të rene saja fares po i kihet, nusja nuk e dashka, sa në odë se qaska. Edhe që kur se erdi halë në sy e paska, edhe që kur se erdi hala paska thënë, nuk më duket nusja nuse për të qënë. Lumë shtëpi e babës diti dhe nëzori, mjerë shtëpi e burit tra në lak e mori. Tani vazhdon hala, si do t'i bëj hali, qartë i bëj zemanit, pa për sy të bali do i thoja djalit jepja pak e ha, edhe ktheje prapa bosh me tre talak. Shko andej nga erë, erë dhe kotë së koti se paraja kalë për vetet e kizoti. Qarë ti bëj zemanit, shumë zemani keq, shumë i rëndë për plaka, shumë i rëndë për plek. O gja nuk të rëzohet, ka di nuk lambeti. Me të tila femra hali math na jeti, hali math me nuse, hali math me qupa, një lëkur kuna dhe hedhur për mbi supa. Tunden dhe lëkunden dhe në mes këpute në përduar shkasën, për në zemër futen. Punë e tyre vetëm lahen edhe lyhen, edhe në përvale vene vine thyhen, femra me i mashkull valja veti dyjt, plasur deli balit, më u plaqin sytë, gjith me flok të prera, jo alla garsone, jo alla bebera, me një lër të freskët në përdjel të thekur, me një trup të zeshkët në përkum të pjekur, gjie busha hapur digje një lyver, me një mes të hol gati për të thyer, me një buz të kuqe shumë të nxehur, me atë vetull tej për tej të prehur, me ato vështrime mu si kur të lutet, janë se halle madhe shpirti e këputet, me ato kapele varur gjerë në vesh, zjarë gjehenemi doli krejt në shesh. Jo moj gjane, kur s'mundem kje ta heq, kje të thonë se nusja ka një hujt të keq, na flë e na ngrihet kur asaj teket dhe i bën kje palat si kur kjanë e meket. Brenda se man vendi, gjanë se u qkalos, jashtë na shkon për para si një koqolos, me dite me orës gjatet e mbufatet me hjetë saj afër darkës matet. Hala do një nuse, nuse goja plot, si një zalë të barë, si një zalë të fort me shami në kryu e anë në banë këndisur, dhe me flok të gjata deri mu në mes, dhe me flok të gjata pra paratisur. Musi natë janari sa të thell të zes, me shami të holë, bale faqe hedhur, sa ti duket syri në qepallë kredur, me flori në gush hapur mos i prush, si t'ju themoj motra pjergula me rush, rallë tek të duket, rallë tek të flas, një thëllëz e bukur mbyllur në kafas, mbyllur në kafas një thëllëz e bukur, mu në mes të reve hëna në të dukur, mu në mes të reve si hëne si yll, ose si një gjinde fshehur në një pyll, alla do një nuse si edhe i biri, rënjë prej ergjëndi degën prej floriri. Me të folur hala nusja të hapsy, lepe fjale parë, peke fjale dyjtë. Edhe asgjë tjetër veç lepe e peke, pasi zëmër halës që nga si një kelke. Po u thyë vajti s'ka më ngjite kjepe, zogu i plagosur ditë kap me skjepe. Qupa të rëgun hala nuk stoliset fare, kjeta njohë bota zogë zëmbeqare. Po kur bëhet nuse nusja do të niset me fleta me lule pema do stoliset, dora me këna koka me mazi dhe në cep të syrit një gjëkaf shtëzi, se va pe gjaiz është disa pika erë, sa ti njom cu lufet freske bukur prerë, hajde dhe shamin sa do shgjuna, lëre që ta lidhi shtrembër në një krat, po të silët bukur si dhe krat e para, si do mos thot hala duat e menara. Te mena e shkreta humpi si një ëndër vjen të merë nga sheshi dhe të vënë zemër, pasandaj në buzë, masandaj në kokë, aty ku është vendi për mikje për shokë, aty ku ishtë vendi për mikje për shokje, kurse nashti femra kokër dhe karokje, vjen të bën me kokë pasi tash po thuaj, na u bë
frëngesha brenda disa muaj. Me një herë u bëm, Zoti ja bëft frëngut shapkën sa një lëndë. Dhanë e bjerë për dita rroba të mëndafshta, rroba të mëndafshta, rroba kashtë e barë. Nusja për një manto jep dy grusht e arë. Gjithë pazari nusja mu në ode futi, na u bë shtëpia magazi që futi. Rroba për pasdreke, rroba për mëngjes, rroba për në mjergu, rroba për në ves. Disa për në banjo, disa për në kum, disa kur t'ja bëjë një daule bum, disa për në qajra, disa për në vale. Ruan a Zot dhe rroba për në kanavale, disa për në dimër, disa për në verë, ta mënë sa për vjehërën që të frihet vrerë. Mirë se mëndje shkurtër femra u harbua, burë që është burë, qka që bënet grua? Gjdo që ka të ndjarë, po kurë dhe kurë, dorën e një femre nuk e puth një burë. Pa më thoni zonja, si ka sy e faqe, si mundet e bëhet mashkull pa mustaqe, kurse be burët, beja, më me hije, dora në mustaqe bëhej deri dije, dora në mustaqe edhe mos sutun, pasi fjale burit aty merë të fund. Gjdo gjë u ndryshua, gjdo gjë u shkallmua, koka u zbulua, këmba u mbulua, kur në kohra tona me të hyrë që hyje, kundra mbetet jashtë festja për mbi kryer. Na shti futet brënda gjdo këpuce lyer dhe kapele pastër varet për mbi dyer. Halla pas ka pritur me theme me thash, sa u rrit që legu edhe u bëdash. Nusja jo nusë ndise fal cingar, më shumë nga cigari nusja mërë dhe zjarë. Nusja jo nusë ari i shtëpisë bëri këmbe iku gjepi u vitis. Ari i shtëpisë bëri këmbe iku, kur një natë pas darke një kokosh kikiku, ish kokosh i halës, një kokosh i bardhë, një kokosh që shokve, nuk ju linë të radhë. Kur ja thos që shkreti hipur për mbi shkallë, zëri ti, moj motor, ruan të shtatë më halë. Atë natë, thot halla, bëri zë pa kohë. Na u prish dhe moti, bëri shi e lo. Koha u ndryshua, moda u ndryshua. Duat dy palë roba, nusja u harbua. Njërën e do klosh, tjetërën ohohosh. Zuri, borë që parë, dy mjeca grosh. Një ditë më thosh nusja gjëra për të qeshur, sa që mëra krahu dhe këmishe veshur. Hall, në këtë holla mbetur e kursyer, lëri në një bank vendi më i vyer. Nuk e dinte nusja fjallën e të parit, hajde o i mënë qurmallin e të marit. Ari bia i me ari i kursyer, vëndin e ka bukur brenda në kymyer. Me të thirur gjep, gjepit të thot lep. Ari në kemer foshnja për mbi bel, na i thaj pari që shikon të thellë. Ka edhe tjera fjallë që i merera, mirë po nga një herë nuk i nxoa zdera, shpret nga breziri, gjëja më qudi, shquhet më qudi. Nusja pas ka parë në kitap të ri, që për paraligjit jemi një loji. Edhe unë, moj motër, zëre nga tazësh, me këdo një grua që në kam një e njësh. Mirë i thash, moj bi, po kitap i vjetër thën ka një gjë tjetër. Syri do t'i plasë, dora do t'i thyhet, dora e mameshës që s'ju preu kryet, dhe ju la bela, zjarë në gjep për burra, halë në sy për gra. Në shtia mësuar, musi maje malit me dëborë ngarkuar, hala thotë drejtë nusja kur të flasë, para anko halës fjalet mirë t'i masë. Nusja e ci mëngjër ose shikoj vëngër, s'ka të bëj se hala ka një deli zemër, femra në ka një, hala në ka dy, dhe sa do që fajnë banta thotë në sy. Sa herë në ka falur, nusja në lajthitet, ko ke falur spritet. Të rinjët reja janë si ditë të prili, rritën dita ditës edhe si të rëndafili, heri deh bilbili, heri deh veriu, her po kotë së koti dehen vetë vetiu. I riu, veriu, thënë ka dhe i pari, fjale e të parit vlenë më shumë se ari. Si re që është edhe nusë i halës, derdhet musi vala, vala i njën valës, po sa do të derdhet musi vale detit, në një dëmë si bëhet detit e kismetit. Shkon një shikon i valen kjo valon, se sa shumë gjimon, se sa pak gjykon. Mere e me erë, zë e gudulise, tundet e lëkundet dhe nga shtratiniset. Frihet edhe frihet duke ngritur krye, pas andaj teket anës detit thyhet. Njëra shkon për para, tjetra turet pas, njëra do përplase, tjetra do përcas. Si e si të bëjnë, sa shumë e më shumë, bikurisht të detit buje zhur me shkumë. Mirë po deti dede dhe asgjë sumbet, dhe sa do që duket, su bë kiamet,
e su bërë muj, deti si përherë rafshe plot me ujë. Ishin vargjet e poetit ton të shquar, Ali Aslani, të cilat i solla në vëmendjen tuaj. Faleminderit.